Martume pse të një, po nuk kena mujten, si që një fjallë se ka pas tut, ka pas morre. Tuta e morrja shkojnë bashkë. Ka pas respekt, ka pas ftyrë. Tashti, sot martuhen, ja mas një viti, ja mas një muj, ja mas 2 vjete, ja me si të rritet fëmija, dohen. E qka është ajo? Pse po dohen, pse s'razitin në veti? Pse gruja ka që me sunu? Burri, Sa i kon? A i ke menaxhu ti shtëpinë? Unë me vish me burrë temi më ka. S'ka pas kush tjetër. Burrat vet po jo. Po janë, po burrin s'fe ngan. Edhe burri po ngull kom ka herë. E tani çka me bo në rriti? Vallaj, tash te, duhet mi ditë edhe te edhe unë edhe tonë. Qa ko me fëll? S'po di çka tham. Ma shumë gratë se burrat. Kush pak ma shumë? Gruja! Gruja! Pse? I rroll ti burra që qënë njëjtë me gru. Që tash që të ku? Tri, dhe hawa. Po shohin gjithë shka. Jo kanë dhonë lirin te për grave. As djemë cilon, as djemë cilon të këqi krejt. Se s'kanë faj. Tash po cullakoven. Tash po dolin qikat, Allahi na rujt. Mund je morë me këqyrë televizion. Kaj kanal, kaj kanal. Morë është. Se di ofër kiameti. Tjetër sen s'po di. O të u hjek të, o të u hjek morja. Jeni hjek tana. Rrallë kush që ka respekt e morë. Madje, nëna Fatime kritikon edhe nuset e sotme, të cilat nuk po duan të jetojnë bashkë me familjen e burrit. E vëlloj, aty djali ka faj, se mi është tërmu dizginat nonëses, në vakt, pasha zëtë se kish lënë onën, se nona ka pik djallin, se jo djall, aja nusja. Unë diku i kum tho, diku i kum tho, oj bi, që se do vjerën, pse se marshe e domit, se marshe një jetim, se do vjerën me rretim, ko domit e ko jetime, se merë djallin tem, për shembull, atë të filone sa, merë që s'ka u kërkon. Po për të rejat e sëdit, unë e qikë s'kam, ve qysh po një, qysh po shë, mirë ju. Vëlloj në përveti më ka e vetme ku mojt pula, ku mojt qura, ku më pos gja. Tanë nej kom pos bia si s'na ka ra me bli kur sendjet. Veç në e në shishe vëj në pa qa marrë. Se krejt mija ti kom pos. Në këftort mësafiri, për shpejt ja kom prej pulën, ja kom qitë pitën. Po dhe gatuj shumë ma shpejt, interesant. Në këshëm shku, të vjera jem shku gjithë, so ka e martun e ka në Gjërgjevike të një i ndorë në të linë. Pasha të madhin zët, këtu ja kum bo gati, se mo pa tamël e pa kës, kur nuk i kum shku i në konë qytet. E këna qo mirë shumë, na kanë.